Nuk ka ndryshim, sërish do ta kemi pra kandidatin zonjën Albulena Haxhiu. Sigurisht që votimi i fshehtë nuk është shkelje as ligjore, as procedurale, edhe besoj që do të shkojmë në njëjtën formë. Subjektet politike tashmë i kanë qëndrimet e veta, unë nuk e kuptoj pse nuk hyjnë në votim të fshehtë. Dhe ndoshta kjo na shtyn në idenë asaj që ata mund të kenë frikë ndoshta nga deputetët e tyre. Mirë po nuk e besoj këtë. Pra, të shkojmë me votim të fshehtë. Vullneti i deputetit është vullneti i qytetarëve, prandaj edhe ta zhbllokojmë këtë pjesë për të kaluar te pjesa e qeverisë. A do jetë ndonjë iniciativë për të takuar sërish apo për të ftuar partitë politike që kemi parë më Po kjo çështje është e kryetarit tashmë, kryetarit tonë, kryeministrit Kurti, i cili besoj që e pati një iniciativë të tillë, duke i thirrë liderët që të konsultohet. Kësaj iniciative iu përgjigj vetëm një, domethënë, subjekt politik, siç ishte Partia Demokratike e Kosovës, pra kryetari i saj zotri Krasniqi, ku diskutimet kanë qenë transparente. Aty nuk u përgjigj pra Lidhja Demokratike e Kosovës, madje e konsideroj si humor. Unë mendoj që duhet gjenden mënyra, rrugë, tentime të ndryshme që ta zhbllokojmë këtë situatë. Pse ju po e doni votimin e fshehtë? Sepse me qenë se pra janë këto numra cilat janë tashmë, e që cilat ju po i shikni, mund të ketë deputet i cili pra vendos me vullnetin e vetë për ta zhblloku. Sepse subjektet politike pra kanë qëndrimet e tyre, mbajnë anë, ndoshta thash, në vullnetin e tyre politik, mund të jetë ndonjëri i cili pra vendos që ta zgjedh kryetaren e kuvendit, të konstituohet pra kuvendin tërësi dhe të vazhdojmë procedurat tjera. Pra ju nuk keni bisedu me ndonjë deputet individualisht, po hamendësoni që mund të ketë të tillë? Po ne po e lamë në vullnetin e lirë të deputetit, vullneti i lirë i deputetit është vullneti qytetar. I faleminderit shumë.